Rifes muajsh opozita vion aksioni në kuvend, ku kërkon ngritjen e komisioneve hetimore të cilat nuk i lejon Partia Socialiste me shumicë votash. Për asaj kohë, deputetët nuk kanë kërkuar zgjidhje në gjykatën kushtetuese, por këtë të premtan kimuan ndryshimet në ligjin që u bën me 19 dhjetor. Me 33 firma në dorë, Dhurata Çupi kërkoi shfuqizimin e ndryshimeve. Komisionet hetimore, qëllimi kryesor janë të hetoj rastet të dyshuara të korrupsionit, rastet të cënimit ligjit. Ju kujtoj antarëve gjykatës kushtetuese që nuk janë strukture Partisë Socialiste, por gjykata kushtetuese është një institucion që duhet ketë integritetin dhe dinjitetin e institucionit që përfaqësojnë. Deputetet e opozitës thanë se pesa në arsyet kryesore se përse digji duhet shpalur antikushtetues. Majoranca vendos kur do t'ingrej komisionet hetimore, nëse do t'ingrej apo nuk do t'ingrej komisionet hetimore. Majoranca vendos si do t'funksionoj komisioni hetimor. Majoranca gjithashtu me numrin e kartonave vendos cilët dëshmitar do thriten, cilat prova do merren, pra është totalisht një ligj antikushtetues. Në gjykatën kushtetuese opozita bëri si kërkesë para prake dhe pezullimin e ligjit dhe në një vendim përfundimtar të gjykatës. Ndërkaq, prejtetori që ndronë në trujes kërkesa për komisionin hetimor për ndërhyrje në sistemin TIMS, koncensionet në shëndetësi dhe fondet i partë.